Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! I ja, arsujet e pa besueshme përse duhet të konsumoni sa më shumë fiqë të thatë gjatë verës. Fiqë të ka në shumë të cilësi të dobishme, ndihmojnë në regullimin e punës të trakej të tretjes. Përmbajtje e lartë e fibrave që gjenë të fiqë, ndihmojnë në në dobësimin dhe pastrimin e organizmit nga toksinat. Fiku është i pasur me kalcium i cili absorbohet më lehtë dhe është i pazvendësueshëm për njerëzit me intolerancë ndaj laktozës. Konsumi i të cilit ndodh më shumë edhe me fiq, pasi do të forcojë zemrën. Fiku përmban edhe një sasi të lartë të antioksidantëve të cilët përmirësojnë në sistemin e imunitetit dhe shëndetin në përgjithsi si pas step by health. Përmirësojnë gjëndjen e lëkurës dhe barazon edhe Mimikën e fyturës konsiderohet mjeti shkëllqyër për shërimin e pa gjumësis edhe për shërimin e njësër probleme në shtrupore. Fiku i thatë në forcon edhe sidomos sistemin të imunitar. imunitarë. Konsumimi fiku të freskët mund tjetë një lukë si cili nuk mund të arjet nga të gjithë, do me thërë. Për fiku piqet në shtator, a i ka një përbërës të veçanë që ndihmon edhe në rritjen e imunitetit të Gjithashtu fiqë të konsiderohen si një nga ushqimet më të rëndësishme për organizmi dhe mund të konsumohen në dozat të ndryshme për të rritur efektet e ti trupore të rëndësishme. Frutat dhe fata në të rësi janë për të konsideruar ushqime më të qmuar dhe më të shëndechme të cilat kanë efektet antioksidantëve edhe kundër plakjes. Në 100 gram e sheqer kalojnë 11.2 gram dhe 50 gram, yndyrnat nga 0.2 në 2.7, fibra në 2 në 14 dhe shumë të tjera një bombë energjike edhe përmbajtja e kalorive rritet madje pesë fishohet në krasin me fiqt e freskët. Përveç se të shishëm ose me pak sheqer, pluhur sipër, fiqtë të thatë mund të përgatiten të mbushur. Ato mund të mbushen me bajame, me arra, me kikirik ose me lajthi. Arsyet pse duhet të konsumoni fikun janë të shumta, ndaj në këtë video do të listojmë në disa prej tyre. Fiqtë të kanë treguar rezultate të shkëlqyera në zvogëlimin e rrezikut të problemeve të prostatës. Fiku redukton kolesterolin, janë një burim i mirë i kalciumit dhe mineraleve që rregullojnë në shtypjen e gjakut. Për shkak të sasive të sheqerit, nuk mund të mendoni asnjëherë se fiku ndihmon në shërimin e diabetit. Për shkak të sasive të sheqerit që ka në fiq, diabetikët duhet të kenë kujdes me konsumimin e tyre. Por nëse konsumohen me mas, mund të vijnë në ndihmë deri në zvogëlimin e nevojës për insulin të diabetikët. Ky frut përmirëson kujtesën sipas ekspertëve. Po shumimi i rregullt i tyre para ndalon anemin dhe përmirëson kujtesën. Vetëm 4 fiq të thatë sigurojnë në madje një të katërt të nesasive të rekomanduar ditore të hekurit që i duhen organizmit të njeriu. Ka në nivele të ulta të yndyrës dhe sigurojnë në fibra më shumë se çdo frut ose perime tjetër. Fiku ruan shëndetin e kockave pas janë të pasur me kalci minerale që ka në shumë më funksione e ndërto edhe dëndësia e kockave. Janë në shumë të mira për zhvillimin e fëmijës, për shtatë zana dhe për gradë në menopaus të cilat janë të prirura për osteoporos. Personat të cilat ka në probleme madhore me pa gjumësin, ilaci natural du t'i ishte fiku, tripofani në fiqë ndihmon në shërimin e pa gjumësis dhe qërgullimeve të tjera të gjumit. Përbërja minerale ndihmon mirë edhe në sistemin tuaj nervor. Si pas studimeve bashkore, një djetë me fiqë ndihmon në Regullimin e presionit të gjakut, kap slëk, mi pesh, parandalon së mundit e zemrës, dhimbje e fytit, parandalon edhe një sër problemes të tjera që prekin më së shumë t'i gra. Kjo recete vjetër naturale përdoret pre shekuish dhe është ajo e fiqve të thatë me qumësht. Kjo trajtim vlerësohet për të gjithë shëndetin e organizmi dhe shëndetin dhe garanton një tretje më të mirë gjithashtu. Probleme me tretjen janë shkaktojnë shumë probleme në organizëm duke ndikuar edhe në organet të tjera rrethuese. Kjo recet është e pasur me një sasi të madhe të fibrave dhe ushqyesve të cilët ndihmojnë edhe në shëndetin e organeve të tjera. Kjo recet është e pasur me sasi të elementëve vital për ndihmën e tretjes, ndaj edhe kjo recet rekomandohet më së shumti për persona që kanë probleme të shumta me tretjen. Përgatitja dhe përdorimi i saj bëhet në këtë mënyrë. Për këtë recet mjaftoj në dy ose tre fiqë të thatë të cilat i copë të zoni dhe i fusni në i kavanoz ku keni hedhur një gotë me qumësht. E lini të zjejë për 5 dhe në 6 minuta. Më pas e largoni nga zjarë i dhe konsumoni të ngrohtë të ndërkoj që coma e fiqëve të thatë i konsumoni gjithashtu. Rekomandohet që të konsumohë një orë për para se të flini. Cilat janë në vlerë ashtë në të të fiqëve të thatë. Fiqët that të thatë të freskët kanë efekte laksative në organizm të janë shumë të pasur me fiber dietike. Këto fruta janë shumë efikase për të rënë nga pesha. Fiqte janë alternative shkërqyre në trajtimin terapeutik të njështëve që janë alergjik nga i produktet e bulmetit. Këto fruta janë një burim më të pasur bimori i kalqmit. Fiqte thatë janë një zakonisht të pasur me antioksidant. Studimet më të fundit që disponojmë konfirmojnë nëse konsumimi i dy fiqve të thatë në ditë ofronë përfitimet të ndjeshme në sasit antioksidantve në organizëm. Fiqte përmbajnë edhe sasit të madhe të kaliumit. Ky mineral është shumë i dobishëm në rregullimin e tensionit të gjakut dhe funksioneve të tjera të organizmit. Sipas të dhënave, prania e acideve yndyrore omega 3 dhe omega 6 ndihmon në parandalimin e atakut në zemër dhe mirëmbajtjen e tensionit të gjakut. Prania e vitaminës C dhe fikus bardh lëkurën e fytyrës dhe jep atij shkëlqim dhe shëndet. Fiqtë janë të këshillueshëm edhe për probleme me gjumin, sepse përmbajnë tripofan. Për më tepër vitamina B6 e fiku vjen në ndihmë edhe në problemet të uajat të të përzirave të mëngjesi. Fiqët e thatë janë një nga frutat më të përdoru gjithë kësaj periullet. Shqe atyre fantastike ju bën mirë edhe në përmirësimi e sistemi të uaj tretës. Arsyet përse duhet të konsumon i janë të shumëta, ndaj ne do të listojme disa prej e tyre në këtë video. Fiqët kanë në tregua rezultate të shkëllqyra në zvogëlimin e rezikut të prostatës janë një burimi mirë i kalqimi dhe mineraleve që ndihmojnë dhe regulojnë në shtypje në gjakut, fiku redukton kolesterolin. Gjithashtu kjo frut për mirë son kujtese. Kosumi e tyre parandalona në mind dhe problemet të të kujtesës. Vedëm duke ishtuar në ditën tuaj ushqimore dhe të keni shumë përfitime nga konsumimi i fiqve. Fiqë përmbajnë përmbaj në fiber, të cilën ndihmojnë në promovimin e shëndetit tretës, duke zbutur dhe duke shtuar masë në jashitjes, duke ullur kapslëkun ndë duke shërbyesht si një probiotik një aftirë rëndësishëm në djetën tua imunitare. Pra nda edhe fiq të konsideruajnë si një nga ushqimet më të vlefshme për trupin të uaj. Gjithashtu ato janë i burimi bakterive të shëndechme që populojnë në zorën të uaj, duke ullur mundësine kapslëku dhe duke shërbyesht si probiotik. Fiq të ndihmojnë në ulljen e stresit oksidativ, në ulljen e niveleve të sheqeri në gjak, acidi, apsicik, Acid i malik dhe acidet klorigenike janë në përbërës kërësor të pranishën të fiku, i cilin dihmon edhe në mbajtjen në kontrol të problemeve të uaja kardiake dhe gjithashtu është një përbërës me afti rëndësishëm edhe në djetën të uaj të përgjithshme. Ndaj edhe ekspertët këshiloj në përdorimin e fikut si një zhivje mjaftë të mirë në rritje në imunitetit të përgjithshëm dhe në efektet pozitive që a i ofronë në mbrojtjen e ti. Në jërës tjetër që konsumoni fiqë, mos arroni të përdojnë atë brenda mundësive, edhe për të pasur një ofruas më të mirë të kalqimit, fosforit, zinkut dhe reformimin e kockave që stimulojnë në rritje në tyre. Kaljumi është një minerali etik që ndihmon trupin në kontrolin e presionit të gjakut, pasi lehtëson dikimi negativ të natriumit. Kaliumit e fiqë ndihmonë në stimulimin e funksioneve të kujtesës të muskujve nervave balanson lëngu në sistem dhe ruan e kolibrin duke përmirësuar shëndetin tuaj të plot. Pasuria e lëndve ushqyveset të fiku si vitamina C dhe vitamina E dhe antioksidantët e fuqishëm janë të dobishëm për të ushqyër lëkurë dhe për të rinovuar qelizat e saj. Da edhe ekspertët këshilohi në zgjedhjën e fiqve në ditën tuaj uaj ushqimore. Eksport, ekspertët thonë se fiqët e zhytur në vaj u liri, që vinë nga receta shumë të vjetra, të marra nga vendet bregdetare, janë një recetë efikase dhe pa dëmshme që mund të përdore në mënyrë të ndjeshme. A do mund të përdoren për shumë probleme shëndetësore si probleme të stomakut, hemoroide, kapsullë kolesterol i lartë, anemi, astmë, bronkite e shumë të tjera. Ndaj edhe ekspertët sugjerojnë përdorimin e fikut, qoftë në fik të thatë ose fik të njomi cile mund të ofrojë shumë përfitime në mbrojtje të organizmit tuaj. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në për qëllim të plotësoj, të mos e zvendësoj në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk ka në për qëllim që të mbuloj në të gjithë përdorimet të mundshme, masa para pra kjendër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pas si ta digjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetut.